Qëndrimi juaj sa i përket çështjes Berisha, ka ndryshuar qëndrimi? Unë kam pasur të njëjtin qëndrim që ditën e parë që kjo çështje ka dalë. Më vjen mirë që qëndrimin tim janë bashkuar edhe shumë kolegë të tjerë me kohë. E rëndësishme është që për një politikan qëndrueshmëria, unë mendoj që ajo që ka ndodhur zoti Berisha nuk është një lajm i mirë, as për Shqipërinë, as për Partinë Demokratike. Sepse bëhet fjala për një ish kryeministër, një ish president, tashmë një kryetar partie, dhe besoj që ndodhemi në momentin ku jemi 7 muaj, 8 muaj përpara zgjedhjeve për t'i kanalizuar dhe për t'i fokusuar të gjitha energjitë tona dhe të gjithë angazhimin ton përpara. Nëse neve do vazhdojmë, do kthejmë kokën pas, do shohim se ç'ka ndodhur në të shkuarën, do ngelemi të kapur peng në një betejë të brendshme e cila fatkeqësisht nuk na zmadhoi, por pati një tronditje për Partinë Demokratike. Kështu që unë besoj që në këtë moment jemi të gjithë të interesuar tek betejë elektorale dhe se si mundemi që gjithë opozita të ketë një ofertë për zgjedhjet. Megjithatë, zonja Tabaku, zoti Berisha është drejtuesi i opozitës. A ndjeni krenare që ai është në krye të Partisë Demokratike sot? Nuk është se kam asnjëherë vështirësi për të bërë intervista, po do më thënë, po përpiqesh që të vendosësh fjalë që nuk qëndrojnë. Tani, ai është drejtuesi. Tani, ai është drejtues dhe është fakt që nuk ndryshon të tas tia sun. Ai është, ashtu është situata. Sot, zoti Berisha është kryetari i Partisë Demokratike. Dhe në vend që të merremi se çfarë bën një rida në Partinë Demokratike, çfarë bën kushdo në Partinë Demokratike, ne duhet patjetër që të punojmë që Partia Demokratike të heci përpara për ofertën elektorale. Nuk e din qofse ajo që ka ndodhur në të shkuarën do të ndikoj apo jo në rezultatin elektoral. Jeni një zë shumë i rëndësishëm brenda Partisë Demokratike, zonja Tabaku. Dhe nuk besoj që unë nuk kam folur në Partinë Demokratike. I kam thënë gjërat. Por ka ardhur një moment që ne do të fokusohemi tek njerëzit. Unë e kuptoj që ty dhe medjave në përgjithësi mund të të interesoj që ne të vazhdojmë të merrem me këtë debatin për jetë Partisë Demokratike. Po unë kam vendosur. Ne na interesojnë të gjitha debatet. Po shpresoj që ta bësh edhe majorancën. Por unë kam vendosur momentin kur unë kam dhënë dorëheqjen si zëvendës kryetare Partisë Demokratike që të fokusohem ke njerëzit. Këtë bërit opozit dhe besoj që ajo ka rëndësi. Dhe me qënë se më pytë për programin dhe ti vazhdojnë akoma i kapur këtë qështje Partisë Demokratike, meremi me opozitarizmin, meremi me qeverin, meremi me qështje që lidhen me njerëzit. Sigurisht, zonja Tabaku, po edhe kjo është një qështje që nuk mund të lidhet jashtë vëmendjes. Pa tjetër, dhe unë kam folur për këtë pa fund. Unë e kam bërë të qartë qëndrimin tim. Sot jemi në Partinë Demokratike dhe duhet gjithë kontribuojmë aty ku jemi në Partinë Demokratike. Në qoftë se ju mendoni që duke hedhur benzinë zjarri, duke u marrë akoma me çështën e Partisë Demokratike, është në interes të qytetarëve, për mua është gabim.